Megjithëse është njoftuar se nga 15 shkurti, kompanitë më dha të përpunimit të qumshtit kanë informuar pikët e shitjes me pakicë se do rrisin çmimin e qumshtit dhe nën produkteve të tij. Në Shkodër rritja ka nisur që ditën e sotme, kjo me argumentin se fermerët 1 litër qumësht po e shesin 20 lekë më shumë. Tregtarët me pakicë thonë se çmimet kanë nisur të rriten që tani, duke ndikuar kështu në uljen e shitjes së produkteve të bulmetit. Rritja e çmimit të bulmetit ka ardhur për arsye që thonë ashtu qumshti. Aș bo që umështë 1.300 lek me shumic, delja, e dhia, kurse lopa nuk ka liviz dhe tash. Aș me shmime që ka ndi tash. 6.000 lek, 5.000 lek, kurse delja e dhia, 11, ka shku edhe 10.000 lek. Me shmime që ka nërësat, treja. Kënë ikon trek dita e punë, se nuk kanë forë streku me marë shmime 12.000 lek i të djathë. Se ko është kja punë këtë dalëm zinë alojsh. Na që e pakle 6.000 lek për kire dhe në trek, e dojmë na. Si dhe qanë, se kina tatime, kina zhana, kina... Do na ana do punem do hajm bukë ana këtu. Mas 10 ditë një tjetër ramja. Se ai ti do të si ka marrë një kitë djath, do të marrë gjysë kitës. Është normale kjo punë. Do të sikur bashkë është padinë asnjë. Se ton fojën arrin një tregtarëve këtu. Si kujtëm si qëmë në shmimet, në si qëllivizim. Na majmë 500, 600, 700, 800 majmë për kitës. Se da në kena të firë tonë, në kena gjanë tonë. Për ne, ja dhe nëjë në bëha me mëllë kërë për shtetë ishtu me qëshmimi njëzën, ma mi vu grillë mi këpun tonë. Qytetarët thonë që qmimet janë gjithë një në rritje, duke u bërë kështu të papërballueshme, kryesisht për pensionistët dhe familjet me të ardhura minimale. Çdo gjë është rritë, ekonomia i herë mjaftë është shumë e dobë. Një shishe qumsh, unë aktualisht e ka marrë 1.700. Po kënë 1.500, 200 lek është vlerë për çdo klient për shembull, se me 200 lek i bashkon edhe me diçka tjetër. Kështu që djathi është rritë në stratosferë, herë si damas bëlmet, nat kajnë. Hajde se frutat kajnë një fije dhe prodhim vendit dhe janë më të pranueshme, po këta bëlmet nat spreken me dorë. Qumshti ka rritë, që s'ka rritë, që ai ka kanë qumshti dikur, ku dikur ka kanë 1.000 lek, të shabot, shumër e 1.700 e kete këta, pshatë, e nuk ka qumsht, është që më shtonë që vjen prej Serbijet, vjen Kosova, Kosova, vjen Shqipni, këta proponojnë që është shumë i damë në kërështë, vetëm për maj mërë baktive, nuk ka për trupat një njërët. Gjathë e rriqëm, 4.000 që këra marë dikur, të shumë marë më shtatë. Shmimet janë rrinë aty ku shkon ma, një. Sa keni marë i kili gjatë për përë? 6.000 kilja. Kualitetet e djadhe, por djadhe i dhe ishë mashtaret, djadhe i dhe është njën e tjetra. Isha qumë shtitë? E këna marë i mi, ta shumë baj 1.500. Me ka një mile, këmë baj 1.500, për se s'ni kënë, ai një kënë sa të duesh, po. Qumë është edhe nën produktet e ti, kanë qëndër produktet që anë shtërituar më shumë gjatë vitit e shkuar, ndërsa kësa here, produktet e bulmetit që përlohen nga qumë është i delës dhe i dhejës, qytetarëve do t'i kushtojnë nga 8 deri në 38% më shumë, kjo sepse 1 litër qumësht fabrikave do t'i kushtojnë 20 lek më tepër.